Çfarë probleme vinë fëmijët që janë përdorues të pajisjeve teknologjike? Sa është shqetësuese kjo sot? Tash kur e studion fizioterapinë, e gjithçka që te e lidh me trupin tënd për shkak të profesionit, normalisht me trupin e gjithë secilit është sa ma natyrshme. Gjithçka që është me nejt i kufizuar, ulur, kokën poshtë, sjell ma shpari çrregullime fizike, siç është mbajtja e trupit, e krahëve, edhe ajo ndikon në jetën e me të tjeshme dhe në prezantim, dhe më thonë edhe në ku me ditë sa me largu telefonin, apet ka me, që ajo postur ka me ta dhanë një farë prezantimi publik. Ndërsa sa i përket anës psikologjike, i dëmton shumë, për shkak se prezantimi i fëmijëve me ekran i mëson ata veç me marrë informatën, jo me dhanë informatë. Tash do më thonë, nëse një fëmijë e shet telefonin për një kohë të caktuar, ai nuk komunikon me telefon, ai vetëm e merr informatën dhe si e tillë çon në vonesa se qysh duhet me komuniku me të tjerët. Do më thonë, shumica e sjelljeve që na i kemi sot është për shkak që i kemi pa gjatë jetës tonë, prej fëmirisë së hershme. Cili është mesazhi yt për gjithë ata prind që po na ndëgjojnë? Në çka me pas kujdes ose kohë të caktuar ose kur me reagu ose Ekrani është rreptësisht i ndaluar, sidomos në 2 vitet e para të jetës, do më thonë 0, 0, E qysh me hongër buk fëmijët tonë? Pa ekran. Ka shumë metoda inovative, shumë të mira, shumë argëtuese edhe për Mi bo fëmijët. Majmunin. Unë e kam nipa që për mi ushqy ata, po jena në gjendje edhe me bo majmunin e.